Kastrati Group ka nënshkruar në ambient të aeroportit Nën Tereza, në Tiranë, një marrëveshje të rëndësishme me konglomeratin e mirënjohur francez Lagardère, duke u angazhuar në përpjekje të përbashkëta për zërim të mëtejshëm të aktiviteteve të dyqaneve duty free në të gjithë Shqipërinë. Marrëveshja u nënshkrua nga presidenti i grupit Kastrati, Shefqet Kastrati dhe Catherine Guillaumard, kryetare e komitetit ekzekutiv të Lagardère Travel Retail. Në ceremoni ishin të pranishëm presidenti i Francës Emmanuel Macron dhe kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Ky bashkëpunim vjen në kuadër të rritjes së jashtëzakonshme të numrit të turistëve që vizitojnë vendin tonë. Vetëm sezoni verës ka qenë befasues, i cili solli dy fishin e të ardhurave nga turizmi në ekonomi, si dhe rritje të numrit të turistëve që kanë vizituar Shqipërinë. Marrëveshja konsiston në zgjerimin e shërbimit duty free në të gjitha pikat kufitare dhe qendrat kryesore turistike në Shqipëri.